7 banorë të fshatrave të Krujës i kishin kthyer tokat e tyre në parcela për kultivimin e bimëve narkotike, por kjo veprimtari është zbuluar nga policia që 6 i vuri në pranga, ndërsa një arriti të shpëtojë, por është shpallur në kërkim. Të arrestuarit janë Xhavit dhe Enea Brama, Ate Bir, Ylli Halili, Xhelal e Bernard Nuzi, Ate Bir dhe Valentin Laka. Sipas zburimeve, ata kishin kultivuar rreth 800 kubik e fidan kanabisativa në tokat në pronësi të tyre, në fshatrat Larushk, Shalqet të njësis administrative Thumanë. Policia thotë se kultivimi i bimëve narkotike u zbulua gjatë operacioneve për kontrolin e territorit dhe në kuadër të operacionit një person është proceduar në gjendje të lirë për moskallëzim krimi. Dy raste të kultivimit të bimëve narkotike në Mirdit gjatë një aksioni të policisë dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Astrit Lepuri dhe Eli Don Vofi u vënë në pranga pasi kishin nisur kultivimin e kanabisit në fshatin Xhuxh, veprimtari e cila ka kushtuar hetim edhe kryetarit të fshatit Nikol Kola e specialistit të pyjeve Shkurt Marku. Ndërsa Nikolin Krepi, Arion Marku dhe Gjon Krepi, banues në Lezhë, u kapën duke kultivuar bim narkotike në Gzyq, të cilën e ruanin me armë zjarri. Për këtë rast, policia vuri në hetim kryeplakun e fshatit Pshqesh, administratorin Orshit Bardhok Ndreca dhe një specialist të mbrojtjes së pyjeve. Në Myzeqe, zona e pyllëzuar në Seman të Fierit po konfirmohet me një tjetër territor ku po tentohet krijimi i parcelave të bimëve narkotika. Dritan Vasiu Koçi, 46 vjeç, person në kërkim dhe Artur Merko, 52 vjeç, u vu në pranga pasi të cilët në bashkëpunim me Francisikën dhe Vasilaq Shqepën, të arrestuar më herët, kishin nisur atje kultivimin e kanabisativës. Shtëpite ashtu quajtura të barit ndërko janë konfirmuar nga operacionet e policis, si trendi ri i kultivimit të bimëve narkotike këtë vit në Shqipëri, krahës parcelave në zonat e pyllëzuara ose në male.